Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se po takuami edhe në një edicion tjetër të Automanit. Kështu zakonisht jemi në terrene jashtë, po sot kemi vendosur që jemi në ambientet e Baki Automobile. Kështu për momentin në këtë vend po vjen era vetura të reja. E kur vjen vetura të reja, para se të prezantojmë modelin për sot, desha t'ju tregoj diçka që te Baki Automobile gjeni pakun cila vjen në bashkëpunim me Raiffeisen Leasing dhe Shell, ku ju, ku Raiffeisen Leasing mundësën një financim për 6 vjetë, po ashtu ka edhe disa beneficionet e tjera ku mund të kjo, mundësën që të bëni një blirë të veturës së rejë sa më të lidë, e shumë e shumë përfitimet e tjera, po edhe ashtu nga Raiffeisen Leasing dhe nga Shell. E sët, po nuk duhet arruar që Baki Automobile përveç që mund të gjeni Volkswagen, po është edhe dispozitor ekskluziv i Seatit. Në emisionet të ardhshme kemi më pasi çfarë modele të mira ka të Seatit. E sot kemi prezentu një model mjaft të veçantë. Fjala është për një model i cili për herë të parë publikua në vitin 2017. Fjala është për modelin Arteon. Tash. Kur po e shikoj, është një veturë sportive, këto linjat sportive dhe detajet e vogla e bojnë një veturë mjaft speciale dhe të mirë. Nuk ka fajt që fjala Arteon është marrë nga fjala latine për artë. Shikoni këto vijat metalike që i ka, me të vërtet e bojnë një veturë kështu të punuar deri në detajet e vogla. Kjo është Arteoni Airline, po ashtu si jashtë edhe si brenda. E tash mundi me dalë pak për para, shikoni. Kështu, për para duhet mjaft nërvaz, edhe është kështu nërvaz. Brenda kësaj veture është një motor prej 2000 kubikëve, cili prodhën 190 kuaj fëqi 4Motion. Është një veturë mjaft të shpejtë. Dhe mjaft e mirë, po për më shumë specifika, rrinë me neve. Arteon, i bukur në çdo kuptim. Dizajn që bjen në sy nga çdo kënd. Konturat dhe dimensionit mes boshteve të zgjatura japin Arteonit një profil shumë të veçantë, si dhe hapësirë të bollshme kudo që të ulësh. Dritaret anësore pa kurniza janë veçanërisht tërheqëse dhe japin cilësinë dhe elegancën në stilin e një limuzine klasike. Shkronjat Arteon të vendosura në derën e bagazhit lënë një përshtypje të qëndrueshme e cila të bën që ta kthesh kokën mbrapa. Emri Arteon është marrë nga fjala latine për art dhe aludon në linjat koherente dhe estetike të dizajnit. Dritat e pasme LED moderne janë një shenjë potencialit të ri dhe gamës dinamike të jashtëzakonshme të Arteonit. Treguesit dinamik që janë paraqitur në kategorinë airline dhe elegancë janë një tipar i mrekullueshëm që rrit sigurinë. Koncepti hapësirës, dizajn që mund të ndjeni.
do të ma gjepseni me prejkjën e Arteon Airline, pamja dhe ndjenja e interierit është me të vërtet frymzuese. Timoni multifunksional, sportiv nga lëkura me simbolin Airline dhe qepje dekorative, e plëcuar me elemente dekorative në instrumentin tabel, Silver Race nga alumini, ulse top comfort opcionale me lëkur Napa në kombinime me Carbon Style, qepje dekorative përveç këtyre me simbol Airline të qëndisur në ulset e para, do t'u japin ndjenjë feste shisave tuaja. Arteon ju siguron një fushë të pakrahasueshme të vizionit, kulmi panoramik me hapje mbyllje elektrike bashkuar me ndryshim të ambientit të brendshëm, patjetër do ta ndryshojnë ditën tuaj, pavarësisht nga moti. Për ata që duan më shumë komfort. Për ata që duan më shumë, Arteon ofrohet në 3 kategori: pajisjesh dhe komfori, Arteon Basic, Elegance dhe Airline. Fjala fundit në rati, sportivitet dhe design. Arteoni vjen me motor 2.0 TDI ose TSI, motori jep 190 kuaj fuqi ose në kombin me 4Motion, teknologjia tërheqëse me të gjitha rrotët, 280 kuaj fuqi. Modelet 4Motion gjithashtu vijnë me bllokim elektronik të diferencialit CDS dhe kontrolin adaptiv të shasis DCC, të gjitha vijnë si pajisje standarde. Karakteristikat e Arteonit janë pajisje mbreslënëse sa dhe vetë makina. Ato e kthejnë çdo udhëtim tuaj në një përvojë unike për të gjitha shqisat tuaja. Me ulset opcionale Ergo Comfort, thjesht dhe lehtësisht përshtatni ulsen sipas nevojave tuaja, përdorni 14 mënyra të rregullimit të pozicionit të lartësisë, gjatësisë, pozicionit të mbështetjes dhe thellësisë së ulses. Mbështetja përkurez me 4 mënyra elektrike të rregullimit, funksion masazhi dhe memoria ju siguron rehati të veçantë edhe në udhëtime të gjata. Në Arteon, komoditeti fillon edhe para se të niseni, pasi që ofron hapësirë bagazhit deri në 563 litra. Dhe fal funksionit Easy Open, me një lëvizje të lehtë të këmbës, dera e bagazhit hapet në mënyrë elektrike dhe me prekjen e një butoni mbyllet në mënyrë elektrike. Tash ka ardhur koha e prezantimit, e vëzitjes. Me të vërtet, unë punina mjaft komod. Në pozitën, duket, ulsen e kam pak ma nalt për momentin, dhe pozitja e vëzitjes është mjaft e mirë, kam një hapsirë, domethënë çikimit mjaft të madhe. Interieri po m'pëlqen, interieri po m'pëlqen mjaft shumë sepse është i zi, edhe po duket kështu, po duket një ambient pak më i rond, mora më thonë brenda veturës, edhe tavani i lartë është i zi. Kështu që e bën një ambient shumë të mirë brenda veturës. Ju tregova që kjo Arteon është Airline dhe përveç pamjes së jashtme që dallohet që është Airline, edhe interieri brendshëm dallohet që është Airline. Këtu përpara ka një timon multifunksional me disa butonat të kontrolit në timon, por çka po më pëlqen më shumë ti është kjo shaja Airline këtu poshtë timonit që tregon që je duke vëzitur një veturë sportive. Ulset janë me materialin, ulset janë Airline, janë sportive, kemi ulset janë ergoaktiv. Kur themi ergoaktiv, kam të tregu që edhe në emisionet e kaluara që ergoaktiv janë disa ulset të cilat për disa vite me radhë janë zjeru si ulset më të mira të veturave, ku e lejojnë shoferit që ta caktoj gjatësin, qërsin dhe mënyrën se si dëshiron që shoferit që ulësja ta ketë formën saj që shoferit të ndjetë sa më komod, po edhe mos të lodhët fizikisht gjatë vëzitjes. Kë Arteon është ka
është i veshur me lëkurën cila quhet Napa, është një lëkur me kualitet të lartë, po ashtu edhe në mes të ulseve, këtu ka një shtof, që apo më pëlqen, është edhe kjo pjesa këtu, është edhe kjo pjesa metalike, cila është përshtatur edhe me ngjyrën, është përshtatur edhe me ngjyrën e jashtme të veturës, cila me të vërtet është të e thy atë ngjyrën e zezë edhe pje, është një kombinim mjaft i mirë. Përballë kam ekranin, cili ka disa funksione të ndryshme, kemi do më thonë duke filluar nga muzika, ku është një sistem mjaft i mirë i zërimit, pashtu kemi edhe media, kuptohet ekrani është të touchscreen, në media mund të ndëgjeni muzikë përmes CD-s, 2 SD-kalve, 2 USB-portave, AUX sistemit, wirelessit, po ashtu edhe Bluetooth-it, ku ju mund të lidhën telefonin tuaj me Bluetooth dhe mund t'i pranëni edhe thirrjet përmes ekranit i cili ju tregova më herët që është touchscreen, po ashtu kemi opsionin phone, ku ju mund të lidhni telefonin tuaj dhe do t'ju dalin aplikacionet që keni në telefonin tuaj në ekran. Më thonë, kjo mundëson që shoferi t'jetë sa më i koncentruar gjatë vozitjes. Po ashtu edhe kemi edhe voice command, që fëse nuk keni kështu njëri i prekjeve, mund të t'jepni komandat për mes zërit, që li funksionon mjaft mirë. Po ashtu, kemi edhe opcionin kal, ku mund të shini se sa hargjime ka, se qëfar funksione ka vetura, po edhe ndonjë prishje të veturës, presionet e komave e të tjera, po ashtu kuptohet që kemi edhe navigimin, ku mund ta navigimin mund ta kaloni prej ekranit këtu te ekrani i shoferit. Qa është diçka edhe që e bën këtë vetur edhe më interesant është edhe panorama që ka përmbi, cilën do me thonë tash për momentin është një kohë mjaft e mirë, edhe dielli është jashtë, edhe ambienti mrena dhe dielli jashtë, edhe mundi me ndëgjuar dhe atmosferën e rrugës për jashtë, në që fëse nuk jeni duke ndëgjuar muzikë, edhe kështu të epni një ndjenjë ndjenë shumë të mirë gjatë vëzitjes. Po, shkaku i zhurmave të shumëta, ne kemi me mbyllë. E, tash... Tash do t'ju tërgëj disa nga specifikat e Artonit. Artoni, ky motor është 2.0, cili prodhon 190 kuaj fuqi 4Motion. Në thonë është një motor mjaft i fuqishëm, po edhe i shpejt. Këtu, në kontrol, kemi dhe lojet e vëzitjes, ku e kemi Eco, e kemi Comfort, e kemi Normal, Sport dhe Individual. Këtu në Eco, tregojmë që rrotullimet nuk janë edhe aq të mëdha, do të thonë që vetura dhe motori i veturës funksionon që hargjimet të jenë sa më të vogla që është e mundshme. Po ashtu kemi edhe Comfort, ku amortizimi bëhet më stabil, po ashtu kemi edhe gjendje normale dhe gjendje sport, ku kuptohet që rrotullimet janë shumë më të mëdha. E sa i përket asistencës të shoferit, ky Artan Airline është i pajisur mjaft shumë me to. Për shembull, kemi cruise control, cila lejon që sipas shajave të komunikacionit ju ta caktoni shpejtësinë të cilën mundi me vëzit maksimalisht. Për shembull, nëse për momentin është 80 km në orë, në që fëse ju e caktoni, atëre ju lemron kur ju e te kaloni limitin. Gjë që është shumë e mirë për të mos pasur probleme edhe me polici, po edhe për qenë më i sigurt.
kemi side assist, cilën nuk lejon edhe ndryrimin e kursive në mënyrë tash, domethënë kur është kështu që kur un provoj ta ndrej shiritin, nëse nuk japish nuk japish shaj për ndryrimin e shiritit, atëherë vetura automatikisht e bën timonin më të fort, po edhe nëse pa vedije shërojmë dal, vetura kthen në trak të drejt. Po ashtu kemi edhe funksione të shumta, për shembull është edhe front line assist, ku do të thonë mundemi të caktuar distancën ndërmjet veturës dhe shpejtësinë cilën e zhvillon, cilën dëshiron ta zhvillonë ndërmjet veturës. Për shembull, nëse e caktoni pas 15 metra distancën dhe vetura që keni përpara ecë me 60 km në orë, gjithashtu Artroni do ta stimuloj që vetura të ecë në 60 km në orë. Po nëse vetura ngadalësohet, atëherë do ky do ta ngadalësoj shpejtësinë e vet. Me një fjalë, është një veturë e cila jep shumë mundësi, ka shumë mundësi, është një veturë sportive, është një veturë familjare, është një veturë e cila ka një hapësirë mjaft të madhe si brenda, po ashtu jashtë. E keni po edhe në xhirime që ka një bagazh mjaft të madh. Më thanë është një veturë për të gjitha moshat, për të gjitha qëllimet, është me të vërtetë është një veturë mjaft e mirë. Argjimet nuk i ka shumë të mëdha. Është 2000 kubik. Unë jam të undi tepër rahat në këtë veturë. Tregu drejt, po më pëlqen mjaft shumë. Edhe mënyra e vozitjet është shumë e mirë, timoni është shumë i lehtë, kështu që këtë që kam kambet për Arteonin janë vish fjallë mira dje. Vëmendje në detaje, përfundimisht në pres lënës. Arteoni Riefrant Design Premium dhe knajtësi në ngasje, a ju theqë rrugën përsa i përket sistemeve më të fundit të asistencës për shoferin. Një nga sistemet më të dobishme të asistencës është Cruise Control, apo Tempomati, ju thjesht caktoni shpejtësinë dëshiruar dhe sistemi siguron që të mos e te kaloni atë. Drita dinamike në kthesa ndriçojnë kthesat në rrugë para se të filloni të ktheni timonin. Kjo do të thotë që ju mund të shihni dhe mund t'ju shohin shumë mirë në kthesa. Sportiv, komfort, normal ose në stilin tuaj individual, vendosni ju si të dëshironi ta ngasni Arteonin tuaj. Ju do të gëzoni klasën e parë të opcioneve të komunikimit dhe navigimit dhe do të trajtoni veshët tuaj me sistemin e zërimit premium opsional Din Audio Confidence apo App Connect për mbajtje së shërbimesh praktike dhe aplikacione të dobishme duke ju lejuar të lidhni telefonin me makinën tuaj.